Ndoshta keni ndëgjuar për SweatCoin. SweatCoin është që nëse dikush ka aktivitet fizik që shkon hec apo dëmethon përdor gym apo diçka ndryshëm për të stërvitur apo edhe në fushë futbolli pa marrë parasysh se çfarë, përderisa ka telefonin me veti, atëherë sa hapet që i qet, dëmethon të njihen me këtë coin SweatCoin. Pra me këtë fiton duke hecur, duke apo diçka tjetër dëmethon. Qoftë nëse je në makinë, qoftë nëse je diçka. Pra përderisa telefoni ka aktivitet apo hec para, gjithmonë njihen përmes kësaj. Po ashtu mundesh edhe njëtin ku vetëm me nejt në një dhumë caktume, edhe ta zëm se ke ndonjë për këtyne ushtrimoreve që i përdor brenda shtëpisë juve, atëherë mundesh me fitua edhe përmes kësaj app. Si start, do të thonë çdo Koina fillojnë me diso 0, pastaj me kalimin e kohës ato kuptohet ngriten lart, sepse sa më shumë që regjistrohen me atë, aq më mirë është. Po ashtu është edhe SweatCoin, edhe do t'ju tregoj se si instalohet dhe si fituhet nga kjo. Spori pro shkojmë në App Store, edhe do e shkruaj SweatCoin. Ky është ajo këtu. Ky është ai SweatCoin, i ka 60k për momentin edhe ki Sweet Wallet. Tani këtu janë dy aplikacione. SweatCoin është coini që kur ti e instalon këtë app, vërtet mundesh me blej e ka dhe website-in e vet personal që mundesh me blej me këtu coina diçka një produkt, sipas dëshirës edhe ka disa produkte. Nuk ka shumë produkte masive që mundesh me blej çka do, por ka disa produkte që ti mundesh me zgjidh në bazë shumës që ti ke blej. Po ashtu mundesh edhe me dhon donacion e gjëra tjera. Ndërsa Sweet Wallet, kjo është ekstra. Por qa bëhet është kësaj. Pra e ke një mënyrë që ti mundesh me shëndru ata coina edhe me blej produkte edhe me përdor vetëm SweatCoin vetëm për atë qëllim. Po nëse dëshiron me shëndru në coina, atëherë do instalohet edhe kjo Sweet Wallet, që do thotë se në momentin që instalon Sweet Wallet, ti e konekton SweatCoin me Sweet Wallet edhe mjafton. Pra spori do të shkojmë ta instalojmë kjo SweatCoin që është të lartë, pastaj me kalimin e kohës do të shkojmë ta instalojmë edhe Sweet Wallet. Por në fillim fore duhet mi bë disa hapa me SweatCoin që të lejon ty shembull ta lidhesh me Sweet Wallet. Tani e kemi ta shkarkuar, kreça në nevojitet është ta klikojmë në Open. Shtypëm këtë Open, bëhet loading, edhe do hapet kjo faqe. Thot, kyçu me Apple ID nëse ke, apo login to my account. Tani me Apple ID mundëm. Fast and easy, ok, continue. Vetëm do e bëj kësaj. Select one email to continue. Ok, email është kjo këtu. Ok, do e bëj kësaj. Unë tani jam kyç. Edhe allow motion fitness. Ok. Shtypëm dëmon, ok. Enable health kit. Mundemi ta bëjmë edhe këtë, nuk është problem. Ose don't allow nëse dëshiron. Turn all categories on. SweatCoin would like to access and update your health data in your category below. Kjo është nëse dëshiron kjo sa përket shëndetin përgjithësi të di edhe t'jep një rezultat në bazë hecjes që ke bërë gjitha domethënë se so dhe ka ndikuar shëndetin tënd këtu. Nëse dëshiron mundesh me shtyp këtë allow këtu lart domethënë edhe spori e bën këtë switch on edhe allow apo don't allow. Për momentin do ja bëj don't allow. Kësaj. Now let me see your health data so I can verify blah blah in your reel. Oops, I can see your blah blah. Need a... Okay. Duket domethënë që ato nuk e ka marrë, nuk është problem fare. Do ta pranoj këtë, po thot tash shembull që do të shkojmë tek
privacy edhe këtu edhe pastaj still not working, convert outdoor step only. Okay, next. Lokacioni, allow edhe fix settings. Shkojna këtu ku ishte ajo tek vetëm pak location është, motion është, series search është, shkojmë tek settings. Ishte kjo privacy edhe duhet ta gjejmë. Tash unë gabova health, kjo më duket ishte SweatCoin, po kjo është edhe veç e bojna on. Mjafton, kësaj turn all categories off, mirë është, do të thonë këtë e kemi bërë tash për momentin. Audio levels, mirë është gjitha. Okej, tani shkojmë të kjo SweatCoin që instalum, prapa të ku ishëm, tani e kemi, next, allow. Okay, we need your GPS in to verify your SweatCoin steps. I can only convert GPS verified door steps in SweatCoin. Okay, fix. Veç që dhash të drejt, ato ku gabova të opcioni si iPhone që ishte me bo on, vetëm ato gabova, do më thonë, activate na apo e bëj kësaj. Okay. Për shkak që s'kam bër asnjë hap për momentin shfoqe kësaj pro 00, po normal nëse shkon poshtë lart atë refillojnë këto hopat që të shkojnë, ja do më thonë që shumë shfoqet edhe komplet veni me 3D shamën se ku jamone, kësaj edhe tregon do më thonë balanci 00 për momentin këtu. Tani nëse i bën invite një shoku, atëherë apo dikuj kujdo, i merr 5, do më thonë me njëherë në mënyrë automatike. Get SweatCoin Premium, nuk ki nevojë të më marr këto Premium, edhe pastaj open 2 herë ma tepër, për shembull nëse shkon, mund është 2 herë ma tepër që të njihen ato koinat, për shembull çdo një hap që çet 2 herë më të njeh e njëjti hap. Eksisoj, pastaj keni edhe me vetë të më thonë, po më nuna edhe me vund shfoqet edhe me krypto, SweatCoin Premium jo, Daily Boost jo, Daily Rewards jo, ja ku është kjo, Walk into Crypto, Open into Sweat, ja pro këtu klikujmë, nëse dëshirojmë me krypto, shkojmë next, që ta lidhim, get your wallet, shtypëm që pajtona me këtë, send me the code, edhe pastaj ta dërgon kuptohet kodin. Unë për momentin këtë telefon nuk kam SIM card fare, apo numër fare, për shkak që vetëm jam duke e tregu me opcion, po nuk kam një telefon në ri, po në këtë telefon e vjetër, normal të vijë opcionit, vjen një mesazh, e konfirmon mesazhin edhe pastaj lidhet edhe kjo SweatCoin. Kësaj do të thonë lidhet. Accept terms, po mundona do të thonë në email mos rastisht ka orë në email adres, ta bëj kësaj. Okay, hotmail. Të kyshën sporin në hotmail. Normal të vije me kod kësaj, ne do mundohem ta shkruajmë këtë kodin edhe pse ka mundësi që nuk është kodi i ri, po sidoqoftë shohim se apo funksionoi, congratulations, download app, pastaj e shkarkon këtë app, më falë se të më thonë veç për shfoqe këtu e nalt, kësaj, pastaj pasi që e kalon kodin, atëherë thot download app, ne downloadojmë këtë app. Okay, shkojmë kësaj, pra vetëm e shkarkojmë këtu në këtë opcionin, presim dhe shkarkohet, e bëjmë open, login with SweatCoin, dhe me thonë kyqemi pastaj me atë open që posa e kemi shkarkue ma pora, open, hopet kjo drejt për drejt kësaj, approve login, edhe approvojmë dhe me thonë kyqen, walk a bit more, që sheni dhe me thonë thot, hesni pak për ta bokit lidhen, pro, kur do herë,
Tani kemi dy, kemi SweatCoin e Sweet Wallet. Qa bëni ju, hapni këtë SweatCoin, edhe you cannot convert into 2 steps, activate now. Pra, ti mundesh me hec pak, edhe pasi që bën hecin, kur e shek këtu që i ke bo dikon 200-300 hapa, 2000 hapa, pa mërë pasysh, dhe shumë shpejt i bën 2000 hapa, ta zonë veç një heci me bo dikon, ti mundesh me bo ato hapa. Pastaj kur ti bësh ato hapa, e ja këtu edhe vetëm lidhe kësisuj. Shko pra këtu, download Sweet Wallet, ju e keni bo dhe me thona downloadimin e kësoj, vetëm e hop këtë SweatCoin, edhe bëni login dhe Sweet Wallet, shkon kësisuj, e aprovoni, edhe në momentin shfoqet me të kuq, që ku thot, walk a bit more on SweatCoin to activate account. Hec pak, po thot që ta aktivizosh këtë konto. Pra, kësisuj e kanë lënë këta që spori duhet me hec, me bo disa hopa, edhe pastaj ju pranon që ta lidhni këtë. Momenti që e lidhni, atëherë kur shkoni tek Sweet Wallet, i shifni so ju i keni bo hopa. Do më thonë komplet hopa që i bëni tek kjo app që është SweatCoin, shkojnë drejt drejt në Sweet Wallet, pra në krypto. Edhe pastaj kur e keni këtë, do ju tregoj edhe se mundeni me i dërgue komplet ata hopa me i dërgue kur doni ju në KuCoin. Pra KuCoin e ka këtë Sweet Wallet, pra këtë lloj coine ka, edhe mundeni me dërgu pa problem fare atje. Është shumë e kollajshme edhe dërgesa. Pra, dërgesën nuk mund ta bëni prej SweatCoin, dërgesën e bëni prej Sweet Wallet, prej këtyret. Po pasi që nuk jam kyç, se s'kam bo hopa në telefonin e ri, thash, se në telefonin vjetër në farë, se në telefonin e ri vetëm e kam këtë app, edhe jam kyçur edhe kam lidhur me sukses e gjitha, po nëse unë isha mundu me kyç për s'dyti, ka mundësi që mi hupe informacionet, kështu që më desh që unë në telefonin e vjetër të mundona ta spjegoj hamba sopi për fillimi, që edhe ju ta kuptoni dhe mos keni problem ta krijoni, do të thonë ta shkarkoni vërtet edhe ta instaloni, po ashtu edhe ta lidhni me përmes këtyre dy apps që është si SweatCoin si Sweet Wallet. Ky është ai procesi për që ju e bëni edhe gjithçka. Me Sweet Wallet është fore kollajshme të dërgoni coinat. Kretë çfarë bën është shkon në KuCoin, edhe pasi që ke shku te kjo KuCoin, e kërkon këtë app, edhe qyshëm të kom të regu ma por me procedurën e Binance, shkon edhe me KuCoin, është fore e thjesht, pra spori do të kyqër, në për momentin nuk jam e kyqër, po si të kyqësh e ke të my account, edhe aty e shkruan emrin e kësaj Sweet, SWAT, shfoqet, shtyp butonin deposit, edhe thot kontrotën, ta jep kontrotën, e kopjon, e ja këtu të telefoni, edhe e kje send. Se të shtyp send, thot shkruje kontrotën, të e shkruan atë kontrotë që ke kopju pe KuCoin, edhe shtyp butonin submit. Pastaj këtu paro që ke grumbëllua në Sweet Wallet, shkojnë drejt për drejt në platformën KuCoin. Ato pastaj ti mundesh me i ndrue, me i konvertue, me i shit, dhe më thonë ke mundësi të ndryshme ti me veprue pastaj në platformën KuCoin. Shpresoj edhe herë kjo video që ju kanë ndihmue, hamba sopi nëse keni penges, nuk jeni të sigurt, apo keni naj penges, më shkruni edhe unë ju të regoj pastaj cilin proces me morë në bos çfarë pyetje do të thonë ju e keni shtru. Shpresoj edhe herë që ju kanë ndihmuar, mos harroni të bëni subscribe edhe ta shpërndoni këtë video mundësisht. Ju falenderoj shumë, dëgjojmë video tjera.